shtypja. Po krijohet për shtypja që po krijohet për shtypja që datë lindja juaj është 2010. Mor ky vend ka histori. Unë në vetë sekond. Po e kanë bërë ata tjerë, unë dëgjoj, unë dëgjoj vetë sekond. Në 2013, në 2013, dëgjoj vetë sekond. Në 2013. Në 2013, unë drejton Selmane, kom shku ku monitoru zgjedhjen veri të Kosovës. Jo, jo, po me ditë, po me vëzhgus ndërkombëtare dhe unë kam shkuar. Po pa vëzhguar, po pa vëzhgus ndërkombëtare hiç. Po nuk dalloheshim a jemi shqiptarë apo çfarë jemi? Pa vëzhgus ndërkombëtare, kam dalë kupikon. Çekon KDI se s'po e di. KDI kam. Po me po ne organizojmë. Pritje me çfarë? Shumë mirë që u përmend para buzhalës në pyetje, kur ke qenë si shoqëri civile, si shoqëri civile kur ke qenë kuvend, natyrisht kur je marrë me gjithë proceset si KDI, ka qenë zona jona aty aktive, a e ke takuar, a e ke parë në një? Po jo, mërë, këto marifete kemi parë mas televizave të vendose, ka fillu me ardhë kështu me këtë hovin e vetë për me mërë pushtetin, se në fillim kanë pasë do dejona tjera. Apo, ka qenë tjetër në kështu? 2013 në kam shku, jo me ndërkomtarë, zune dejon, te zune dejon. Zëtë se mërë e ke edin që ka ndonë 2013. Nu, dhe këtë e thonë edhe ndërkombëtarët, e tha edhe operatorët në forumin e Dubrovnikut. Duhet ta pranojmë që situata në veri është dhe është ndryshe. Do, sovraniteti mbrohet kufi. Jo mrena territorit. Mrena territorit administrohet në mënyrë civile territorit. Nuk kemi administrim civil të Serbisë. Nuk kemi të administrim. Qa kemi rezultat i veprimeve tjera? Qa kemi rezultat i veprimeve tjera? Izolim, mos njohje. Selmane, se këto okej, mos vazhdojmë se tani këto janë parulla. Urdhëro. Vesh dua që analizat e mija ose konstatimet e mija të mos merren si opinionet mija politike, se nuk kam në himenin politikë. Kush ke menin politik? Qendrim politik, do më thonë, nuk jam ojo në asë qendrim politik. Nuk jam ojo në